Funksionet në C++. Nga Ismail Dashi. Përshëndetje të gjithëve. Videoja do të përmban funksionet në C++ të krijuara nga shfrytëzuesi, ata të gatshme për manipulim të karaktereve e stringjeve, si dhe ato matematikore e trigonometrike. Funksionet në C++. Një funksion është një blok kodi që fillon vetëm kur thirret. Ju mund të kaloni të dhëna të njohura si parametra në një funksion. Funksionet përdoren për të kryer veprime të caktuara dhe janë të rëndësishme për ripërdorimin e kodit. Definoni kodin një herë dhe përdorni atë shumë herë. Krijimi i një funksioni. C++ ofron disa funksione të paracaktuara, të tilla si main, i cili përdoret për të ekzekutuar kodin, por ju gjithashtu mund të krijoni funksionet tuaja për të kryer veprime të caktuara. Për të krijuar një funksion, shpesh quhet deklarim, specifikoni emrin e funksionit të pasuar nga klapat. Shpjegimi i shembullit. Funksionim është emri i funksionit. Void do të thotë që funksioni nuk kthen vlerë. Do të mësoni më shumë rreth vlerave të kthyera pak më vonë. Brenda funksionit trupit, shtoni kodin që definon se çfarë duhet të bëjë funksioni. Thirrja e një funksioni. Funksionet e deklaruara nuk ekzekutohen menjëherë. Ato ruhen për përdorim të mëvonshëm dhe do të ekzekutohen më vonë kur të thirren. Për të thirrur një funksion, shkruani emrin e funksionit të ndjekur nga dy klapa dhe një pikpresje. Në shembullin e mëposhtëm, funksionim përdoret për të printuar një tekst veprim kur thirret. Brenda main thirrni funksionim. Një funksion mund të thirret disa herë. Deklarimi dhe definimi i funksionit. Një funksion C++ përbëhet nga dy pjesë. Deklarimi, tipi i kthimit, emri i funksionit dhe parametrat nëse ka. Definimi, trupi i funksionit, kodi që do të ekzekutohet. Shënim. Nëse një funksion i definuar nga përdoruesi, siç është funksionim, deklarohet pas funksionit main, do të ndodhë një gabim. Sidoqoftë, është e mundur të ndahet deklarimi dhe definimi i funksionit për optimizimin e kodit. Shpesh do të shihni programe C++ që kanë deklarimin e funksionit mbi main dhe definimin e funksionit poshtë main. Kjo do ta bëj kodin më të organizuar dhe më të lehtë për t'u lexuar. Parametrat dhe argumentet. Informacioni mund t'i kalohet funksioneve si parametër. Parametrat veprojnë si variabla brenda funksionit. Parametrat specifikohen pas emrit të funksionit brenda klapave. Mund të shtoni sa më shumë parametra që dëshironi, thjesht ndani me presje. Forma e përgjithshme e funksionit. Tipi emri, tipi 1, tipi 2, tipi në, kodi që do të ekzekutohet. Return rezultati. Ku janë? Tipi i rezultatit të funksionit, emri i funksionit, e1, e2, parametrat formal, të1, të2, të tipet e parametrave formal, rezultati të cilin e jep funksioni. Kur një parametër i kalohet funksionit, ai quhet argumente për shembull. Double shuma, int e janë parametra. Shembulli në vazhdim ilustron thirrjen nga programi të funksionit shuma me parametra. Diagrami i rrjedhës duket si në vijim. Pra, kur të thirret funksioni shuma me urdhërin s barazi shuma a b,
atëherë programi kryesor e përcjell ekzekutimin në funksionin e thirrur, duke ja përcjell vlerat aktuale a barazi me 7 dhe b barazi me 3, për parametrat formal x edhe y. Në brendit të funksionit, llogaritet variabla e shumës y barazi me x plus y, e cila në rastin aktual llogarit barazi a plus b, sepse në hyrjen x i ka ardhur vlera a, kurse në hyrjen y i ka ardhur vlera b. Këtë variabël, shumën funksioni ja kthen programit përmes urdhërit return r. Kështu, del se urdhëri i programit s barazi shuma a b, në fakt është s barazi me r, ku r është rezultati i kthyer prej funksionit me urdhërin return r. Mbingarkesa e funksionit. Me mbingarkimin e funksionit, shumë funksione mund të kenë të njëjtin emër me parametra të ndryshëm. Në vend që të definoni dy funksione që duhet të bëjnë të njëjtën gjë, është më mirë të mbingarkoni një. Në shembullin e mëposhtëm, ne mbingarkojmë funksionin funkshuma për të punuar si për int ashtu edhe për double. Shënim. Shumë funksione mund të kenë të njëjtin emër për sa kohë që numri dhe ose lloji i parametrave janë të ndryshëm. Vargu i karaktereve. Vargu i karaktereve ose string kujtes një apo më shumë bajta të cilët janë të vendosur kontinualisht. Stringu në C++ mund ta konsiderojmë si fushë tipit char. Karakteri për fund të stringut, respektivisht karakteri i fundit i secilit string është 0. Sipas kësaj string prejen karaktereve i nevojitet n+1 vende kujtes. Në vargun prejen karaktereve mund të ruajmë stringun me gjatësi maksimale prej n-1 karaktere. Shembull, le të jetë s barazi gjuha C++. Stringu në kujtes do të duket. Karaktereve të veçantë të stringut është e mundshme t'u qasemi me dhënien e pozicionit, indeksit në string. Kështu për shembull s prej 4 shta. Deklarimi i stringut. Stringun, vargun e karaktereve e deklarojnë njëjtësi dhe variablat por që detyrimisht janë të tipit char. Vërejtje. Vargu i karaktereve është i tipit char. Emri jepet sipas dëshires, ndërsa në klapat e mesme japim se sa karaktere duhet fut, por duhet mbajt llogari që në vendin e fundit gjithmonë vije karakteri 00 si karakter për fund. Kompjuteri vendos karakteri 00 e jo ju. Shembull, le të shkruajmë programin që lexon një rresht tekst, një fjali apo fjalë dhe e shtyp atë, si dhe e shtyp shkronjën e parë të asaj fjale. Rezume. Me komandën si mundemi me dhënë vetëm një fjalë do e than. Karakteret deri te hapësira e parë. Leximi dhe shkrimi i karaktereve. Që të mundemi t'i përdoremi funksionet në vazhdim duhet përfshirë bibliotekën include CSDIO. Funksionet në vazhdim janë nga gjuha programuese C dhe që mund t'i përdorim në C++, pasi që përdorimi i tyre për fillestar është më i thjeshtë. Funksioni për shkrimi. getChar. Ky funksion lexon një karakter, përfshir edhe karakteret e bardh nga hyrja kryesore, tastiera. Vlera e funksionit është vlera e karakterit të lexuar ose konstanta simbolike e end of line. Nëse është lexuar sinjali për fund të fajlit si dhe te rasti gabimit gjatë leximit. Rezultati është i tipit int. Ky funksion shtyp karakterin një karakter në daljen kryesore, ekran. Tipi i argumentit është int. Funksioni për shkrimi. gs. Ky funksion lexon një rresht teksti deri në karakterin për rresht të ri nga hyrja kryesore, tastiera, dhe e vendos në s e tipit char, respektivisht char yll. Në vend të karakterit e në string vendoset karakteri 0. Puts.
Ky funksion shtyp përmbajtjen e stringut së të tipit char, respektivisht char yllës, deri në karakterin përfund 0 si rresht me tekst në daljen kryesore. Duke i shtuar karakterin për rresht të ri nëse teksti përmban më shumë karaktere rezultati do të jetë në më shumë rreshte të shtypura. Vlera e funksionit është e tipit int, numër negative. Testimi i karaktereve. Funksionet për testim të karaktereve përcaktojnë se në cilën kategori karakteresh, gërma, numër e tjerë bën pjesë një shenjë. Vlera e të gjitha funksioneve të mëposhtme është e logjik, dhe tipi i argumentit është int, vlera duhet të jetë në një shenjë. Për të vërtetën logjike, ata japin një vlerë jo 0, jo domosdoshmërisht vlerën 1, siç japin operatorët relacional dhe logjik. Për të përdorur funksionet e mëposhtme duhet të shkruani në kokë. Biblioteka Sctype përmban disa funksione shumë të dobishme për të shërtuar natyrën e karakterit që u përcillet atyre si një argument. Është e detyrueshme të mësohen ato të shënuara me sfond verdh. Tani do të japim shembuj për secilin funksion ashtu siç përdoret, dhe teston se sa shkronja të vogla e sa të mëdha ka në një string. Puna me stringje. Në pjesën e mëparshme ne kemi prezantuar funksionet që marrin vetëm një karakter, shenjë, dhe tani të njiheni funksionet, komandat të cilat marrin një string, pra një varg të karaktereve. Në C++, C++ nuk ka asnjë operator për përpunim të stringjeve. Prandaj, për të gjithë operacionet e zakonshme ekziston bibliotekë përkatëse të funksioneve. Për të përdorur funksionet e mëposhtme, ju duhet të përfshihet biblioteka. Include C string. Në të gjitha funksionet në vazhdim argumentet të, dhe se janë të tipit string, argumenti i tipit int dhe argumenti si tipit int duhet të përmbajnë në një shenjë. Asnjë nga këto funksione nuk e ndryshon përmbajtjen e argumentit s dhe u dhe të gjitha e ndryshojnë përmbajtjen e argumentit t. Ekzistojnë shumë funksione për punë me stringje, por të domosdoshme janë këto të dhënë në tabelë. Kopimi I tekstit nga stringu A në B.
Shkruani programin cili lexon vargun e karaktereve dhe e shkruan në renditje të kundërt. Shkruani programin cili lexon vargun e karaktereve dhe e shkruan sa është gjatësia e stringu do me thanë. Se sa karaktere janë dhënë dhe hapësira së bashku? Vërejtje. Kur shfrytëzojmë funksioni stërlen, duhet vlerën të cilën ajo e kthen e që është numër, tu shoqërohet ndonjë variable të tipit int. Nuk duhet përdorur si të shembulli i mëparshëm i përdorimit të funksioni strev. Stringu mbrapsht pa përdorim e funksionit. Kontrollon se a është korrekt apo jo gjatësia e numrit mobil. Programi i login me përdorimin e string. Shkruani programin që i shndërron shkronjat e vogla në të mëdha ndërsa të mëdhat në të vogla. Zgjidhje. Këtë shembull e kemi pasur, por atëherë është dash shndërimi karakter për karakter e tani është dukshëm më lehtë. Numron numrin e zanoreve në string. Numron numrin e zanorëve dhe bashkëtingëlloreve në një string. Numëron numrin e hapësirave në string. Shembull, shkruani një program që do të lexojë një fjalë. Nëse fjala e lexuar palindrome, ajo printohet mesazhin po, nëse jo mesazhi jo. Një palindrom është një lloj fjalësh në të cilën lexohet një fjalë e vetme ose fjalë të tëra në rend të kundërt fitojnë të njëjtin kuptim si leximi i drejtë. Për shembull oso, ana, ku. Zgjidhje. Për të zgjidhur këtë detyrë duhet të përcaktojnë dy vargje karakteresh. Një që do quhen shkronja dhe tjera kopje shkronjave. Pas leximit të fjalës në vargun e shkronjave, ne përdorim funksionin Ctrl për të bërë të gjithë karakteret do me thanë. Shkronjat në një rresht konvertohen në shkronja të vogla, sepse mund të ndodhë kështu. Ërdoruesi fut për shembull. Emri është Ana. Pastaj ne përdorim funksionin string copy dhe kopjojmë gjithçka nga stringu i shkronjave në një string kopje shkronjave. Më pas, kthejmë kopje shkronjave do me thanë. Shkronjat në të në rend të kundërt për shembull. Oso bëhet oso me komandën strev. Tani duke përdorur një unaz while, mund të përdorni gjithashtu një unaz for. Kontrollojmë nëse shkronja e parë në stringun shkronja përputhet me shkronjën e parë në kopje shkronjave, e kështu me radhë. Nëse ndonjë shkronjë nuk përputhet, atëherë ndryshorja ka ndryshoni vlerën e saj nga 0, që do të thotë se fjala e futur nuk është një palindrom. Nëse nga ana tjetër ndryshorja ka nuk e ndryshon vlerën e saj, do me thanë mbetet numri 0, atëherë do të thotë që fjala e lexuar është. Funksionet matematikore. Në kuadër të gjuhës C++ ekzistojnë module me shumë funksione të gatshme, të cilat mund të thirren përmes emrave përkatës. Gjatë shfrytëzimit të funksioneve të tilla, prototipet e tyre duhet të deklarohen në program përmes komandave paraprocesorike. Tabela e funksioneve matematikore CMAT.
Tabela e funcsioneve matematikore, C standard library. Funksiohet abs x-it dhe ose fabs x-it. Nuk ka rëndësi se cili nga këta dy emra përdorim. Funksioni llogarit vlerën absolute të numrit, largësia e numrit nga origjina. Funksioni cel i x-it. Funksioni rrumbullakos numrin e në numrin e plot më të afërt lart. Prandaj, rezultati është një numër i plot. Duhet pasur kujdes që me vlera negative, numri më i madh është ai me vlerë absolute më të vogël. Për shembull, -345 është më i vogël se -320. Funksioni flur i x-it. Funksioni rrumbullakos numrin x në numrin e plot më të afërt poshtë. Prandaj, rezultati është një numër i plot. Duhet pasur kujdes që me vlera negative, numri më i vogël të jetë ai me vlerë absolute më të lartë. Për shembull -315 është më i madh se -320. Funksionet log e x-it, log me bazë 10 x-it. Funksioni log e njëson logaritmin natyror në bazën e s të x-it, do me thanë ln. Funksioni log 10 e llogarit logaritmin dhjetor në bazën 10 të x-it, do me thanë log i x-it e. Duhet pasur kujdes që të mos ngatërohen këto dy funksione, sepse log në matematik dhe programim nuk tregojnë të njëjtin logaritëm. Funksioni eksponet i x-it. Ky funksion llogarit fuqinë e s në fuqit e x-it. Ne mund të llogarisim të njëjtën gjë duke përdorur funksionin POV 2718 në x, por është dukshëm më i ngadalshëm se funksionet eksponet i x-it. Shembull, kodet për funksionet e sinusi i x-it e, kosinusi i x-it dhe tangjenti i x-it ku argumentet e gjithë merren në radian dhe ne japim në shkallë. Zgjidhje 180 shkallë barazime pi radian ose një radian afërsisht 57.296 shkallë. Ju mund t'i shkruni në programet për sinus, kosinus dhe tan dhe më pas t'i thirrni nga programi kryesor si në vazhdim. Shembull, kodet për funksionet inverse trigonometrike asin e, acos e dhe atan e ku argumentet e x-it janë në radian dhe rezultatin e marrim në shkallë. Zgjidhje. Kujtojmë se 180 shkallë barazime pi, radian ose një radian afërsisht 57.296 shkallë. Në C++ nuk ka simbole për fuqit dhe rënjët. Për t'i llogaritur ato, duhet të thirrni funksione. Për të marrë rënjën katrore të një numri, përdorni funksionin SRT. Për shembull rënja e x-it e shkruhet si SRT e. Për të llogaritur x në fuqit e n, ju shkruani tabela shprehjet aritmetike.
Ushtrime, funksionet matematikore. Për hir të transparencës dhe monitorimit më të lehtë të zgjidhjes së problemeve, të gjithë shembujt zgjidhen duke përdorur një numër të madh variablash ndihmëse. Dhe e gjithë shpreha zgjidhet me pjesë në rreshta të veçanta programi. Për fuqizimin e numrave të plot do të përdorim funksionin po, jo shumëzimin. Shembull, për x barazi 200 përcaktoni vlerën e kësaj shprehje. Zgjidhje. Hapi i parë është të shkruhet shpreha në formë fuqie, me përjashtim të rrënjës katrore për të cilën ekziston një funksion SRT i gatshëm. Për të qenë në gjendje të përdorni funksionin po, është e nevojshme të zëvendësohen të gjitha thyesat me një numër real. Pjesa kryesore e programit për të përcaktuar atë shprehje është. Rezultati për është 1443.08 analiza e zgjidhjes. Shihet se shembulli zgjidhet gradualisht duke filluar me shumën në klapa. Atëherë llogariten fuqitë që mundësojnë llogaritjen e thyesës në klapa. Më pas zgjidhet e gjithë klapa. Dhe në fund fuqizohet. Ushtrime, funksionet trigonometrike. Shembull, për x barazi me 2.25 përcaktoni vlerën e kësaj shprehje. Analiza e zgjidhjes e përshtatim shprehjen me përdorimin e funksioneve matematikore ekzistuese duke hequr rrënjën e tretë dhe duke zëvendësuar me një fraksion, pra një vlerë dhjetore, marrim. Tani mund të shkruajmë një program për të zgjidhur këtë shprehje. Zgjidhja është 0,525.587. Analiza e zgjidhjes. Në shembull është e dukshme se në një rresht ne kryejmë të gjitha operacionet dhe funksionet që përbëjnë një tërësi të rrumbullakosur, mund të shkruajmë gjithashtu shumicën e shprehjes në një rresht programi, por me një humbje të transparencës. Shënim, nëse shprehja në rrënjën e tretë do të ishte negative, atëherë do të merrnim mesazhin nën. Ky mesazh është një shenjë se rezultati nuk është brenda intervalit të lejuar ose se është një vlerë hyrje e palejuar në funksion. Shembull, për x barazi me 0,32 përcaktoni vlerën e kësaj shprehje. Funksioni run. Ky funksion nuk ka vlerë hyrëse, argument, dhe kthen një numër të plot pseudorandom në rangu nga 0 në një kufi të sipërm që varet nga kompajleri për të cilin është shkruar funksioni shënim. Termi pseudorandom do të thotë që nuk është një numër i rastësishëm në kuptimin matematikor, por për nivelin ton të përdorimit mund ta quajmë të rastësishëm. Shënim. Në çdo përdorim të mëparshëm të këtij funksioni në të njëjtin program, ai i gjeneron numër të ndryshëm pseudorandom megjithatë. Në ekzekutimin e parë ky funksion kthen gjithmonë të njëjtën vlerë fillestare. Kjo është jo praktike për disa aplikacione, për shembull lojra, dhe mund të ndryshohet, por mënyra për të arritur atë ai shkon përtej nivelit të programimit që ne trajtojmë. Shembull, gjeneroni 3 herë radhazi një numër të rastësishëm në rangu nga 0 deri në 100. Zgjidhje. Zgjidhja është një sekuencë e numrave 0, 92 dhe 31. Analizë e shembullit. Për të reduktuar numrin në diapazonin nga 0 në 100, më e thjeshta është të llogaritet pjesa e mbetur e pjesëtimit të numrit të plot me 101. Mbetja e pjesëtimit me 101 është në rangu nga 0 në 100, sepse numri i rastësishëm i gjeneruar nga funksioni rand është prej 0 deri te numri më i madh në varësi të kompajlerit. Vini re se thirrjet e përsëritura në rand nuk prodhojnë të njëjtat numra. Disa lehtësira kur shkruani shprehje më komplekse.